Në Kosovë përfundoi raundi i dytë i zgjedhjeve për kryetaret e 25 komunave të vendit. Rreth 40% e mbi 1.300.000 qytetarë me të drejtë vote morën pjesë në këto votime, ndërsa tashmë ka filluar numërimi i votave. Rreth 2.000 vëzhgues vendas e ndërkombëtar ndoqën procesin e sotëm të zgjedhjeve dhe sipas tyre nuk janë regjistruar incidente të një shkalle që mund të dëmtonte procesin. Zyrtarë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve thanë se parregullësitë janë shumë të pakta sesa në raundin e parë të zgjedhjeve që u mbajtën më datë 3 nëntor. Vëzhguesi ndërkaq thanë se po përsëriten parregullësitë tradicionale siç janë votimet familjare, përpjekjet për votim të dyfisht dhe listat e papastruara të votimeve. Policia e Kosovës, misioni i Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit dhe forcat paqëruese të KFOR-it thanë se janë zbatuar masa të posaçme të sigurisë me kujdes të veçantë në veriun e Kosovës dhe deri në mbylljet e votimeve nuk janë regjistruar incidente të mëdha. Rreth 5.000 pjesëtarë të policisë janë vendosur gjithandej Kosovës për të siguruar mbarvajtjen e votimeve. Prokuroria e shtetit dhe policia thanë se janë arrestuar 6 persona për tentim pengimi të procesit zgjedhor. Janë gjithsej 50 kandidatë të partive politike që konkuruan për postet e kryetarëve të komunave, ndërsa një konkurrencë më e ashpër në këto zgjedhje është zhvilluar në Prishtinë, Gjakov, Prizren, Pej e Gjilan, ndërsa fushata që u parapriu votimeve të së dielës është përshkruar nga një gjumë më e ashpër sesa në raundin e parë të zgjedhjeve. Vëzhguesit e pavarur thonë se kjo mund të jetë nxitur edhe për shkak të ndikimit që mund të ketë rezultati i këtyre zgjedhjeve në ato për pushtetin qendror që do të mbahen vitin që vjen. Zgjedhjet e këtij viti janë karakterizuar nga thirrje të shumta për zgjedhje të lira dhe për shkak të rjedhës së zgjedhjeve të fundit parlamentare të vitit 2010, që kishte nxitur shumë reagime për shkak të parregullësive gjatë votimeve që sipas vëzhguesve e kishin dëmtuar rënd besimin në procese demokratike.